Shkencëtar japones, Yoshinori Ohsumi, është zbulues i mekanizmit që me anë të urisë, qelizat e sëmura dhe të dopta munden të ripërtrihen dhe riciklojnë pjesët e panevojshme. Këtë proces Ohsumi e quajti autofagi, ku dhe me këtë zbulim fitoi çmimin Nobel në mjekësi. Ohsumi thotë se, pas 3 dite agjërimi, sistemi imunitar plotësisht ripërtrihet. Në këtë drejtim, agjërimi i muslimanëve në paraqitet sikur një program perfekt për ripërtrirjen e organizmit. Gjatë agjërimit apo urisë, procesi i autofagisë paraqitet me anë të qelizave, të cilat riciklohen duke u ushqyer nga njëra tjetra. Qeliza fillon të prodhojë energjinë e vet, duke u pastruar nga mbeturinat dhe bakteriet patogjene, kështu që e ngadalëson procesin e plakjes së hershme. Mos përsëritja e procesit të autofagisë mund të shkaktoj sëmundje si kanceri, diabeti, Parkinsoni, në period kohore, gjatë një muaji të qëndrosh i uritur, mundem të them se është një dizajn i mrekullueshëm që rrjedh nga Islami, që të parandalohen shumë sëmundje të rrezikshme të cilat i kanosen organizmin. Sistemi ti i mrekullueshëm Islam bën që të vijë Ramazani. Një nga momentet më të rëndësishme të tij, siç thot profeti jonë i dashur Muhamedi alayhis salam, men qama Ramadan iman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush në Ramazan agjëron, ja jep hakun që meriton këtë muaj, do ta falë Zoti. Pyetja shtrohet sa do të na falë imani Zot, 1 mëkat, 10, 100, 1000. Transmetohet në këtë transmetim se Zoti na i fal gjitha mëkatet e jetës nëpërmjet Ramazanit. Nëse Zoti thot në Kur'an, Wallahu yuridu an yatuba alaykum, dëshiron Zoti t'ju falë juve, Zot na falë neve në Ramazan, do t'na falë, do t'na mëshirojë. Gjë të cilën ne e shpresojmë shumë dhe i kërkojmë atit t'na falë, sa i është falës dhe mëshirues i pafundit.